أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم أما ذريشم ديم salavatet dhe selamet njeriu të më të mirë në fytyrën e tokës si ja do kemi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjithë na kemi nevoj për me për tubime, për ndeja, ku do lezejmë diçka nga Kurani dhe do bisedojmë rrëth asaj që kemi lezu. Normalisht, im shtetur në fakte, në argumente, në dituri, në atë që e kanë të reguar djetartë në tefsiret e tëra. Por, Lecimi Kuranit me meditim dhe shkëmbimi i analizave dhe meditimeve tona është ajo që neve në afron në Koranin edhe e bën Kuranin pramver të vërtet të zemrave tona në kuptimin që në pramver do thot gjelbron mali fusha dhe jipen lëgdoj bereqetesh lullash dhe të mirash. Edhe kjo është qëllimi i këtyre gjevahirve të Kuranit që mundohmi me i paracit para jush në këtë serial, gjevahire nga Korani. Sot të flasim për surën një ajet të surës El Kasas, ajetit një i cili e nëzirë shesh një fakt. Këthehu ka zoti dhe prit që ka me zoti. Në gjithë njerëzit, presim për njerëzve, i këthejmë fëtyra tona ka njerëzit, qoftë në lindje apo në përëndim. Mirë po, para se gjithasht, ne duhet të këthejmë i fëtyra tonë ka Allahu. E ku tjesh i këthyrë me mendje, me shpirit, me zemër, ka Allahu dëshohesh se sa mirësi ka me tonë Allahu. Në surën kasas, ajeti 22, Allahu i madhëshem të regonë për Musajnë a.s dhe do të kështu falamma tawajja walamma tawajja tilqa madyan dhe kur u nis me shku në medjen, qal asa rabbi an yahdiyani sawa sabil lu zotin te udhzon në rrugën e drejtë po Musa alayhis salam kërkoi nga Allahu i madhreshëm të ia tregon rrugën e cila ka më të qut në pse sa i doli nga shtëpia pa e ditë rrugën pa e ditë ku është të Andaj, ajeti para prak, ajeti 20 dhe 21, e të regon gjendjen në të cilën ishte Musa Musaj A.S. para se me dal nga shpia edhe me market uth. Allahu dhu gjelal thot, wa gja e rëgjullu min aksal medinet i jes edhe njëri nga fundi i qytetit duke nëzitu me vrap, kare ja Musa, i tha, o Musa, inë në lëmela e ja e e këtë paria e vendit ton e ka vendos me të t'vra ty. Fa kruq, ditë nga shtepiote, in një leke e nasihin, e unë jam t'a dhënë këtë shilë se, nëse rinë këto kanë me t'kapë, kanë me t'vra. Fa kharët gëmin, ha, ha, ifa një të rakëp, doli për qytetit vetë i friksuar, duke për cilë situatën, mës për e shetë, dikush, mës për e për cilë, dikush, Qala rabbi në gjeni minel kaumit dhalimin dhe bëri dua në o zot më shpëton nga popullis më qarë. Për kjo ishte gjendja alarmante në të cilin u gjendë Musaj a.s. para se me dalë me marë udhën për medje. Dhe dalja e ti nuk ishte e planifikuar, nuk ishte e organizuar, ishte e befasishme, ishte vendim aty për aty, kishte frikë se mos po e kapin për të cilat më spiq i vihet dikush mbrapa edhe s'kishte e ko as me marë valigje me vete, as me marë ushimin në ketë ustim, që u nisë pa e ditë ku të shku, pa pas me të shka me shku, pa e ditë rrugën se si me arrit atje. Pra doli i vetë, i, i kanik, donë të një vend që të shkon atje të shpoton kokën e ti. Mirë po, për më nështë nuk e din të rrugën. Dhe andaj, Kjo është belaja e parë ajo që donin ata ta vresnin. Belaja e dytë si është nuk e di rrugën. Edhe andaj duan e parë e bëni o Zot më shpëton nga populli zullëmçar dhe duan e bëri të dytën o Zot më trego rrugën që të shkoj deri në Medjan. Pra rruga e sigurt, më e shkurtë, më e sigurtë e cila më çon më sigurt deri në Medjan. Kjo ishte dëshira e Musa i Tari të shpëton nga kjo kurth që e përgaditën fatkesisht një njerëzit nga populli i vet shpëton nga vrasja dhe të arrin i sigurt në vendin destinacion e duhur. Allahu i madhreshëm e ndihmoi ata e përkrahi. Nuk ja tregoi vetëm rrugën për të arritur në Medjen. Edhe pse normalisht ky udhtim kishte disa disa stacione. Ai u nis nga Egjipti për shkuën në Medjen, në gadishën arabik, aty të akoj mes otimit të ti një vend ku qobanët i ipshin uj bagëti se vet, në atë korit uj, dy vajza ishin anësh, ta mamma ta e krytën, e mbyllën ujen, të ok vajzët ishin dopta, së mundin ta mbushin koritën me uj, ndërhyri Musaj a.s. va mbushi koritën me uj, ata i dhanë uj bagëtisë, edhe shkun, kjo u largu, dhe bët e dua, ja rab, inni lima në zelë të i leje min khejrin fekir, o zot, un kam nevoj, për të minat që t'i zbete un. Edhe kur shkum këto të, të, të baba të shuajbi, nuk është shuajbi, ali sampe nga meri, po një besimtar që i shuajbi, të di motra, i s'kishtë djal, i than babës vetë, e takum rrugës një djal, ishte fizikisht i fuqishëm, por ishte dhe besnik, se neve në e mushi i koritën me uj, edhe nuk u përzi me neve, nuk e ke që përdoj situatën me, me në që nderu, po u largu, e kryti punë e vetë, pa ishte besnik, ishte i morashë, tha o bab, nëse duhet me marrë o këtarë, dike në mera atë, se është besnik, i ndërqëm, i morashëm, edhe i fuqishëm, i tha, baba, shkojnë i thyrënë, e thyrën, edhe filloj Musa Arisa me ecë para, vajza me isë mbrapa, edhe ja të në rrugën ka me shku deri sa erë të këshuajbi. Aty e që 8 vite plus 12 vjetë në shërbim, dhe pas të e vendosi më u këthy. Në këthimin, do më kjo është krejtë ajo që ka ndonë në nërko. Në këthimin e ti me gruan e vetë që u martua, Allah i madhëshëm, shëfe, ke i ku nga Egyptit të shpëton kokën e ti. Libi për Allah shpëtimin e jetës dhe arritin e sigurët në medjenë. Lipi pak për Zotit, e Allahu i dha ati ma shumë. A e lipi u dhëzimin e rrugës për në medjen, Allahu i dha ati u dhëzimin e rrugës për të komuniku ma Allahu ndo gjelar. Për të qenë njeriu që ka forët dhe të për Zotit ma Allahu, kërimu Allah. Shifë, ti mund kërkësh pak për Allahot, po Allahu me donë shumë ma shumë sa që ti ke meritohë. Allahu ka mundësi me të, me të vendos me një sprov, me një vështirësi, që prej teje me të zirë në qesh moralin të në vrera të edhe pasaj me ngritë Allahu i madhreshëm. dë Andaj, këtë këtë që ndodhë i Musajt A.S. ishte kjo, përgaditja e ti që me e zgjedhë Allahu atë të si për nga merë, po pasi që këtë njerëzit që e njëhnin të bindën se këtë ka virtyte morale, Kjo ka vlera morale. Kjo është besnik, është indershëm, është punëtor, është fuqishëm. Dhe se nuk i ke shpërdor rrethonat dhe situatat. Pra ti i di diçka Allahut, Allahu te di diçka edhe më të matë madhe se kjo. Kjo është për të ndërmbizuar sepse është porosia e madhe që del nga ky ajet kona. Çka ka matutja? Vështirësit dhe sabri në to janë ato që neve na bëjnë të madh. Shipet që thotë Allahu i madhëshëm. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون ذا نا بم إمام بريستم كور دروان ذي الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى الإسلام أثاني كونستاتيم تنزير بصبر واليقين tu nalu l'imamet u fiddin, me sabër dhe bindje, a rjet imam lukun në fej. Rruga e se cilit për nesh, drejt fitores, drejt e përsis, drejt suksesit, drejt pozitave të larta, kërkon për neve të jemi të bindur në parimet tona, në kauzën ton, edhe tjemi të jemi të qëndruashem dhe durimtar në angazhimin, punën e paloshme dhe sakrificën në këtë rrugë. Atere, bosh i pari. Bi sabri wal jekin, tu nalu l'imamet u fit din, me sabr dhe jekin, arrit imam nuk në fej. Kjo vlem për neve si o gjallar. Nëse nuk e i bindu në parimet vetara dhe nuk e durim, që tjetë proces afajat kontribut jetë, nuk mund është më bo imam fe. Sot, kër lezim në biografit e imamve bashkohor, e shohim se ata bashkë përshka këtë këture dy parimeve kanë arrit këto grada qoftë Sheikh Ibn Baz i rahimullahu taala, qoftë Sheikh Albani rahimullahu taala, kush do të çojë problemin më? Kan në kauzën e tyre dhe kan qen pa sabër të jashtëzakonshëm në sakrificën e tyre në këtë rrugë. Dhe me thon shkurtimisht edhe një herë për me përsërit, Musa i alayhis salam lypi pi pak e Allahu i dha shumë. Pse? Sepse kush drejtohet ka Allahu Allahu i madhrishëm i ja aplëson këtë dëshirat dhe jep edhe ma shumë se ajo që aji me se mundet me ndonë Allahu i madhrishëm. Për këtë shkak, si mesaj kryesor në këtë dojtim, është ta marim se ti mund dalish nga shtëpia jote, pa valigje, pa ushqim, pa pasuri. Edhe të mendosh se kjo është fundi i karierës të ndër, fundi i zhvillimit të ndër, po e kondë të aty që nënë fillimi i sukcesit të tanë, del pa atë po i mështetur në Allahun, Allahu pastaj taj të jep krejt ato gjera që ti ke nevoj, dhe me to, Allahu të ngrit ty dhe të bën se e uvzimit të njërëzë. Një shtes përshka këpë uvzimit edhe rrugës, Allahu i madhreshem në surët insan në folëm për këtë surët pak më herët, të regon se Allahu e ka kryuar njeriu pe asgjës edhe kjo është njeriu do nuk ka nevojë njeriu të bëhet me një mad ata ala al insan hin min al dahr lam yakun shay mazkura a nuk e din njeriu se ka ardh ka qenë një kohë që ai s'ka qenë për përmendur hiç s'ka ekzistuar hiç Allahu e ka krijuar ande kjo është ti e ky krijesë e Zotit s'ka qenë asgjë Allahu dashni të krijojë e ti e ke një detyrë është adhurimi i Allahut Pastaj Allahu i dha atij disa dhunti. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtali faj'alnahu samian basira. Ne e kemi krijuar atin nga pik uji të ngjizur dhe do ta sprovojmë ne këtë jetë dhe i dha më atin dëgjimin dhe shikimin. Do thotë çeve. Tregoj se nga një pik uji është kriju, këtë jetë ka dalë për të sprovu, por aty ka dhënë dëgjimin si mjet perceptimi dhe shikimin si mjet perceptimi. Nëpërmes leximit, dhe në dëgjimit njëriju e rritë vetë vetën dhe pasurën atër me diturri. Pasaj tha edhe një dhënti, inë në hadej, në husëbin, në udhëzuam atë të drejtë rrugës së vërtet, ima më shakirën ima imë më kefura, e njëriju pasaj e përcakton që, qëndrimin e ti ka shi kësaj dhëntije, ose është falendruës, ose e përbus me të madhe këtë dhënti. Andaj, njëriju ka nevoj për udhëzimin e Zotit në të gjithë qeshët e jetës e vetë. Udhëzimin në fe e kërkon në çdo namaz, por edhe udhëzimin në punë e tuaja të përditshme dipe për Allahut. Dhe kështu që çdo që në Kur'an kemi lezu për udhëzimin dhe rrugën, ndalo edhe me ndaj këto gjëra për të kuptuar se vazhdimisht në udhë e jetës tande ki nevoj për ndihme në Allahot, ki nevoj për përkrahin në Allahot, ki nevoj për orientimin në Allahot, ki nevoj për, për udhëzimin në Allahot. Edhe që është të fesë, po edhe të qështë e jetës tonde. Dhe kështu ndodhje me Musa unë a.s. A i lipi u dhëzimin e rrugës së dë Allahu ati dha u dhëzimin e plotë, e bëri për nga mërë zotit, dhe dha mundësin që të takohët më Allahun, dhe të mërë shpallin drejt për drejti për ti. Që që vazhdimisht të këkojmë për Allahut, se të Allahu ka bëllë, të Allahu ka shumë, edhe të mos ndalemi heq nga kërkesa tona duke ja, para shtruar madhnisë të Allahu xhan të bindur se këtë këto që na i kërkojmë Allahu ka më në Pra, kështu kër të zemë në kur të zëjmë në Kur'anin, atë më të vërtet Kur'ani ka më gjurmë të veta të gdhendura në kokën dhe në zemën tonë dhe do të shifen ato pasaj si reflektim në sjeldjet dhe veprimet tona. Allahu në vështë këtilë, zotë i shprevë, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.